Përshëndetje. Për sot në lëndën e gjeografisë së klasës 12 do flasim për kushtet natyrore të rajonit të Evropës lindore. Së pari përcaktojmë pozitën gjeografike. Kushtrihet rajoni i Evropës lindore. Evropa lindore në veri laget nga ujrat e oqeanit të ngrirë të veriut, në lindje kufizohet me malet Urale, vazhdon me lumin Ural, me kodrat e Kazakistanit, ultësirën e Kaspikut dhe detin Kaspik, më në jug me malet Kaukaz, laget nga ujrat e detit të Zi dhe të detit Azov, në pjesën në jug përëndimore, kufizohet me gadishën e Balkanit, me malet e Karpateve, me ultësirën Polake, dhe në pjesën më përëndimore, veri përëndimore, ajo kufizohet me Republikat Baltike, Estoni, Lituani, Letoni, si dhe me Norvegjin dhe Finlandën. Kjo është përsa i përket pozitës geografike që ka rajoni i Evropës lindore. Shtetet të cilat ajo i përfshin, i bashkon kultura, i bashkon element kulturor si që është gjua, si që është besimi, i bashkon historia, sepse ato ishin në varsin e Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike në vitin 1922-shin, ku ato në këtë sundim kam pasur edhe një model ekonomik të tipit stalinist, kështu që i gjithë rajoni ka elemente përbashkët, të cilat sot me shpërbërjen e BRSS-s në vitin 1992-shin, ato rajone që ato shtete që ajo përfshin është Federata Ruse, është Bielorusia, Moldavia dhe Ukraina. Këto janë pra përsa i përket pozitës geografike të rajonit. Atyre, rajoni pra përfshin Federatën Ruse, përfshin Ukrainën, Moldavin, gjithashtu pozitën geografike që ne e përcaktuam më në fillim. Rajoni ka dhe një vijë bregdetare te për të thyër, ka një dalje në oqeanin e ngrirë të veriut, ka dalje në jug në detin e Zi dhe detin Azov, ka dalje në Perëndim dhe në detin Baltik. Atyre, përsa i përket pra vijës bregdetare, do të themi që ka një vijë bregdetare të thyër, duke formuar një sër gadishush dhe dete. Në pjesën veriore, ku ajo laget nga ujrat e oqeanit të ngrirë të veriut, është i formuar deti Barents dhe deti i Bardh. Gjithashtu kemi gadishullin Kola, që ndodhet në pjesën më veri përëndimore të gadishullit të Skandinavis, kemi pjesës më verë që është gadishulli Kola, pra Kanina, që janë dy që ndodhe në pjesën veriore të rajonit të Evropës lindore. Kurse në juk, kemi gadishullin e Krimes. Përveç detit Barents, përveç detit Bardh, që laget në pjesën veriore, pra që janë të formuarat nga kjo vijë bregdetare e thyër e këti rajoni, në juk kemi detin Azov, si dhe detin e Zi, të cilat e lagin rajonin e Evropës lindore. Vija bregdetare e këti rajoni ka bërë të mundur që këtu të formohen edhe portet të rëndësishme, pra të kemi disa portet të rëndësishme, si që është porti i Murmanskit, që gjëndet në pjesën veriore, një port i cili është shumë i favorizuar nga rryma e ngrohtë e Golfstrimit, duke i dhënë mundësi të aktivitetit të këti porti. Një port i rëndësishëm është edhe porti i Sankt Petersburgut, me daljen që ka të gjiri i Finlandës dhe rajoni Evropës lindore, kurse në juk kemi portin e Odesës që ndodhet në rajonin e në pjesën jugore të rajonit të Evropës lindore. Kjo është përsa i përket pra vijës bregdetare të Evropës lindore. Relieve. Në fakt të po të shikojmë relievin e Evropës lindore, ajo që të mbizotron që bie më shumë në sy është kryesisht relievi fushor, i ndërthurur me kodra. Pra në përgjithësi në rajon dominon relievi i cili është fushor. Kemi disa kodra të cilët bëjnë një ndërthurje, pra një ndërprerje të gjithë njësisë më të madhe fiziko-gjeografike të rajonit të Evropës lindore, që është fusha ruse ose ultësira e Evropës lindore, që është njësia më rëndësishme fiziko-gjeografike e rajonit, qoftë për veprimtari ekonomike, por dhe ku është përqendruar dhe pjesa më e madhe e popullsisë së Evropës lindore. Atyre këtu kemi sistemin kodrinor të Valdajt. Në sistemin kodrinor të Valdajt, ku në këto sistem kodrinor, bëron edhe lumi i Volga, që është edhe lumi më rëndësishëm i rajonit të Evropës lindore. Lartësia më e madhe maleve është në malet Urale, ku maja më e lartë është Narodnja, që gjendet në pjesën më veriore të vargjeve të Uraleve, ku vargu i maleve Urale
me një gjatësi prej 4.000 km, shërben dhe si kufi natyror midis Evropës dhe Azis. Pra, këtu kemi dhe majën më të larë që gjendet në vargjet e Uraleve, me lartësi 1894 metra, pra është mali i Narodnaja. Malet Kaukaze janë malet të cilat e mbyllin rajonin e Evropës lindore në pjesën jugore, që ndodhen ndërmjet detit të Zi dhe detit Kaspik. Pra, ajo çfarë mbizotron në këtë rajon është ultësira e Evropës lindore, ose fusha ruse, që ka lartësi, dirë nuk shkon më shumë se dirë në 200 metra mbi nivelin e detit. Pra, kjo është përsa i përket relievit të rajonit të Evropës lindore. Një element tjetër i rëndësishëm për rajonin është edhe hidrografia. Hidrografia e rajonit është shumë e pasur, ajo ka një rritë të dëndur të lumeve, të rridhave të tyre sipërfaqësore, ka liçene, por në këtë rajon ne kemi dhe lumin më të gjatë të Evropës, që është lumi Volga, me lartësi prej 3531 metrash, i cili është pothuajse fushor, përshkon të gjithë ultësirën e Evropës lindore dhe që derdhet në detin Kaspik. Një lumej të tjerë të rëndësishëm të rajonit është Dnjeperi dhe Dnjestri. Të dy këto lumej derdhen në detin e Zi. Pra në Dnjeperi dhe Dnjesti derdhen në detin e Zi, që janë lumej të rëndësishëm përsëri të rajonit të Evropës lindore. I rëndësishëm është dhe lumi Don, i cili derdhet në detin Azov, që ndodhet në pjesën veriore të detit të Zi. Rajoni gjithashtu është i pasur dhe me lumej që ndodhet në pjesën veriore, të cilat këto në përgjithësi përdojnë më shumë vetëm në gjatë periudhës që është stina e verës, sepse ato edhe ngrinë në periudhën e dimrit, duke qenë se ndodhen në pjesën më veriore të rajonit të Evropës lindore. Shumë të rëndësishëm në këtë rajon janë edhe dy liçenet, siç është Ladoga dhe Onega. Ladoga dhe Onega janë në dy liçene të rëndësishëm që gjendet në rajonin e Evropës lindore. Liçeni Ladogës, që ka një sipërfaqe prej 18.400 km² dhe Onega që ka një sipërfaqe prej 9.610 km². Rrjeti hidrografik është me të vërtetë shumë i përshtatshëm për rajonin, sepse janë pothuajse të gjithë lumenjtë që janë fushor, duke bërë të mundur komunikimin midis tyre dhe për këtë kemi dhe zhvillim të rëndësishëm të transportit lumor. Madje lumi Volga, që është edhe lumi më i gjatë në Evropë që gjendet në pjesën lindore të Evropës, pra që përshkon të gjithë ultësirën ruse, ai luan një rol shumë të rëndësishëm, sepse ai bashkon të 5 detet kryesore që gjenden në këtë rajon. Duke bashkuar të 5 këto dete, pra është një lum i rëndësishëm që përdoret për zhvillimin e transportit. Një element tjetër i rëndësishëm për rajonin e Evropës lindore është të trajtojmë edhe klimën. Klima e cila është shumë e rëndësishme për veprimtaritë ekonomike, sociale të rajonit. Duke marrë parasysh pozicionin gjeografik që ka rajoni i Evropës lindore, ajo çfarë mbizotron më shumë në këtë rajon është ky rajoni ka tiparet e një klime kontinentale, ku dimri është i acartë, është i gjatë, i ashpër dhe ku temperaturat këtu janë gjithmonë nën zero në periudhën e dimrit. Përjashtim në këtë rajon bën rajon ose brijet e detit të Zi, të detit Azov, ku këto do marrin tiparet e një klime kryesisht subtropikale mesdhetare. Duke shkuar më në skajnë verior, ajo do marrin tiparet e një klime që është arktike, pra subarktike, ose subpolare. Rajoni verior që ka tiparet e një klime subpolare është për shkak të pozicionit gjeografik që ka rajoni Evropës lindore, më në brendësi do marrin tiparet e një klime kontinentale, dhe më në jug ka tiparet e një klime subtropikale mesdhetare. Pra kjo është përsa i përket të veçorive klimaterike, ku rol kryesor luan pozita gjeografike, por dhe relievi ku pjesa e hapur e pjesës veriore bën të mundur që erat që janë në origjin polare, pra nga Arktiku, ato të kenë një depërtim në brendësi të kontinentit. Përsa i përket të botës së gjallë, duke parë veçoritë klimaterike që ka rajone, këtë shumëllojshmëri të klimave,
Dhe bota bimore është shumë e pastër në varësi të këtyre kushteve. Në pjesën veriore, ku kemi tiparet e një klime subpolare, tu kemi mjedisin jetësor të tundrës, ku këtu kultivohen, më thani këtu rriten, likenet, mynshqet. Më në ju kemi pyjet konifer dhe të përzir. Kemi stepat, ku ato ndodhe në pjesën e klimës kontinentale, që është edhe rajoni më rëndësishëm bujësor në Evropën lindore. Kemi edhe zonat shkretinore dhe gjysmë shkretinore. Pra kjo është përsa i përket botës së gjallë në rajonin Evropës lindore, që është shumë e larmishme e pasur në varësi të kushteve klimaterike që ofron në rajone. Atyre, ky është mësimi për ditën e sotme, përsa i përket kushteve natyrore të Evropës lindore. Ju faleminderit.